E mendoj të nevojshme t'ju drejtohem me këshillën që të ndaloni së përdoruri dhe të hiqni nga qarkullimi diplomatik dhe politik fjalin alogjike. Shqipëria dhe Kosova do të bashkohen në BE. Asnjë komb dhe asnjë shtet nuk e përdor atë premtim idiot, por e përdorin vetëm zyrtarët shqiptar. Nuk e përdorin, sepse asnjë komb nuk është bashkuar dhe as do të bashkohet në BE. Greqia dhe Kipro janë dy shtete greke, të dyja antare të BE-s, dhe nuk u bashkuan dhe as do të bashkohen dot. As Irlanda dhe Irlanda e Veriut nuk u bashkuan dot në BE. Rumania nuk i thot kur Moldavis se do të bashkohemi në BE, madje as Serbia, shtet kandidat i BE-s, nuk i thot kur Serbska Republikës se do të bashkohemi në BE. Ndiqni shembullin e një shteti të mençur si Gjermania, e cila në kushtetutën e vitit 1949, kur sapo e kishin ndarë përgjysmë, përfshiu nenin e bashkimit të kombit dhe megjithse ishte shteti më i fuqishëm i BE-s, nuk foli kur për bashkimin e kombit gjerman në BE. Shteti i mençur gjerman punoi fort në heshtje për bashkimin kombëtar dhe pas 40 vjetësh e bashkoi kombin gjerman. Mos këndoni para vaktit dhe mos u premtoni shqiptarve lugën e floririt të bashkimit të kombit shqiptar në BE. Ata që ua kanë servirur këtë slogan janë tallur me ju. Punoni fort së bashku për bashkimin kombëtar që të arrihet bashkimi i kombit.